Pra jemi në mësimin 9 dhe kemi 10 mësime. Po ndihem pak i trishtuar për këtë sepse po kënaqem shumë me ju. Pra titulli i këtij mësimi është dhe dëshiroj të them gjithashtu se përmbajtja e këtij mësimi është shumë e rëndësishme. Un kam pasur shumë njerëz që më thon kur shërbej për këtë ose lexojnë librin, ata thon, "Ky është aspekti që më prek me të vërtetë." Pra titulli i këtij mësimi është Nxjerr nga puset. Kështu dëshiroj të shihni tek Gjoni kapitulli 7. Jezusi bën këtë deklarat: "Nëse dikush ka etje, dhe më besoni kur jeni në shkretë të tirë, ju keni etje. Le të vijë tek unë dhe të pi. Ai që beson në mua, siç kanë thënë shkrimet, prej brendësisë së tij do të burojnë lumenj ujë të gjallë." Por këtë ai e tha për frymën, që do të merrnin ata që do të besonin në të. Pra shkretë të tira është një tokë e thatë. Nuk është vendi kur ne përjetojmë derdhjen e frymës së Perëndisë. Shiu i frymës së tij, ju kujtohet? Më kërko shiu në kohën e shiut të fundit. Si e pret Zoti frytin e çmuar të tokës, si një fermer që pret shiun e parë dhe të fundit. Kjo nuk është koha e shiut. Kjo është koha kur ne duhet të nxjerrim atë nga puset. Apo jo? Pra nga zemra e tij do të burojnë lumenj ujë të gjallë. Tani ai po fliste dhe vuri re që janë lumenj, shumës. Pse është kështu? Ai po flet për frymën, apo jo? Nëse shihni tek Isaia kapitulli 11 vargu 2, Isaia flet për frymën e Perëndisë, i cili do të jetë mbi Jezusin. Dhe ai është quajtur fryma e këshillës, fryma e urtësisë, fryma e zgjuarësisë, fryma e fuqisë, fryma e njohurisë. Apo jo? Më lejoni t'ju tregoj disa vargje dhe fjalë të urta. Kjo është vërtet interesante, shiheni. Urtësia rrjedh nga të mençurit, si një përruaj që gurgullon, apo jo? Le të shohim një tjetër. Maturia është një burim jete. Po flasim për burime dhe për rënjë këtu, apo jo? E shikoni? Le të shkojmë tek një tjetër. Këshilla në zemrën e njerëzit është si ujë thellë. Por njeriu me mend do të di ta nxjerrë atë. Si e nxjerrim? Na shtëm përsëri në librin e fjalëve të urta. Goja. Goja e të drejtit është një burim jete. Burimi është i lartë, uji vjen nga toka apo jo? Apo e shihni këtë? Por më lejoni t'ju tregoj për një kohë kur isha në atë shkretëtirë të dytë të madhe 18 mujore. Kjo ishte kur isha pastori të rinjve. Sa po kishim nisur, por unë ende po përjetoja, ju e dini vetëm thatësi. Mbaj mend që kishim një park shtetëror pikërisht rrugës nga ne, quaj parku shtetëror Uekiva. Mora një çadër të vogël, një çantë shpine dhe ju nuk mund të kaloni me makinë atje. Ju duhet të ngjiteni në këmbë për te kampingu i largët. Kështu që dola jashtë dhe kalova një ditë të tërë në lutje. Kalova një natë në lutje. Mëngjesin tjetër, ndërsa po lutesha, po irritohesha shumë, sepse vazhdoja të lutesha dhe lutesha dhe lutesha, dhe mendime tani po më godasin. Çfarë ke bërë? Madje e larguar nga shtëpia. Pse po jeton këtu në pyll? Thjesht shko në shtëpi. E kuptoni? Keni agjëruar për 24 orë, gjithçka është mirë. Dhe sërish është diçka brenda meje që dhe këtu duhet jesh i ndjeshëm, që më thot mos. Dhe mbaj mend, fillova të ecja para mbrapa dhe un thash, Zot, un do të dëgjoj nga ty, sepse ti më the që nëse të afrohesh aty, ti do të ishe afër meje dhe un fillova të them, burro pus në shpirtin tim, burro dhe më bëj të plot, burro. Dhe krejt papritur u bë. Kjo është pikërisht ajo që fryma e shenjtë po më drejtonte të bëja. Është sikur filloi të vijë jeta. Është e vështirë ta përshkruash. Dhe brenda pak minutash un jam duke vrapuar lart e poshtë tegut. O Zoti im, të dua aq shumë. Dhe ishte vërtet koha më e manitshme e lutjes. Dhe atëherë vura re se çfarë tha mbi të Izraelit tek numrat 21, vargu 17. Buro pus. I këndoni atij. Kështu që kuptova se kjo ishte diçka që Perëndia po më kërkonte të bëja. Unë duhet të gërmoja në atë pus. E kuptoni çfarë po them? Ju e shihni një pasqyrim të kësaj me Isakun, birin e Abrahamit. Nëse shihni tek Zanafila kapitulli 26 thotë kështu: Një zi e madhe buke ra në vend. Pra mendoni për një uri, zero shi. Ne jemi në shkretë të tir apo jo? Zoti ju shfaq Isakut dhe i tha: Mos zbrit në Egjipt, por bëj siç të them unë dhe unë do të jem me ty dhe do të të bekoj. Tani mendoni për këtë. Mos zbrit në Egjipt. Ju jeni në një kohë thatësire. Çfarë është tundimi më i madh në një kohë thatësire? Merrni telekomandën, futuni në media sociale. Kam nevojë për disa pëlqime, apo jo? Kështu shkoj në faqen time, më në fund kam marrë të paktën 100 pëlqime mbi atë që kam postuar. Dhe dini pse? Kjo prodhon serotoninën. Mendoj se kështu e quajnë, apo jo? Ti dëshpërimisht ke nevojë të ngushëllohesh.
Epo ti po kërkon Egjiptin për të ngushëlluar. Apo e shini se çfarë po them? Kjo nuk është kohë e durë. Ju do të shini 5 orë SPN. Sepse do të dilin po aq bosht sa ishit kur hyt. Kjo nuk është koha për të hapur frigoriferin 4 herë në një orë, sepse i njëjti ushqim që ishte atje herën e tretë do të jetë edhe herën e katërt. Është kur fillojmë të kërkojmë me dëshirë atë që bota mund të na ofrojë në vend që të gërmojmë, sepse Zoti tha, unë do të të bekoj. A ndodh kjo automatikisht? Jo. Por pse? Filistejnë. Bota i ka mbyllur të gjitha puset. A e dini se çfarë duhet të bënte Isaku? A i duhet të gërmonte sërisht puset që bota kishte mbyllur. E dini ndonjëherë ne jetojmë në këtë botë dhe marim paka shumë nga i veprimi vazhdueshëm i Filistejnëve. Dhe kretë papritur jemi pak të thatë. Çfarë ndodhi? A u mbyllëm ne? Ne do t'i hapim ato puse. Buro o pus, buro në shpirtin tim, më bëj mua të plot, apo jo, e kuptoni çfarë po them. Shikoni tani është Isaku në një tokë shtërpë, dhe Perëndia thotë, mos shko në Egjipt dhe unë do të të bekoj. Shikoni se çfarë ndodh. Kur Isaku mbolli të korat e ti, në këtë vend me zibuke, atë vit ai mblodhi 100 herë më shumë të kora se sa mbolli, sepse Perëndia bekoi. Pra çfarë ndodhi? Ai hapi puse, ai ishte në gjendje. Tani kjo është një gjë natyrale, a ishte në gjendje t'i ujiste ato bim me ujin nga puset që a i kishte rihapur, të cilat Filistejnët i patën mbyllur. Dhe tani a ishte shumë më i bekuar se sa do t'ishte po të zbriste në Egjipt. Kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë. Shumë herë kam parë një të korë të tillë të madhe, të ardhur nga tërheqja nga puset ku isha gati të dorëzohesha. Kjo është e vështirë për ta përshkruar, por unë e di që mund ta gjeni veten këtu. A keni qenë ndonjëherë në dhomën tuaj të lutjes dhe ndjeni kështu? Kam 30 minuta që lutem, mjaft tani. Dhe thell brenda vetes Perëndia po të thot: "Vazhdo, vazhdo, vazhdo, vazhdo." Ai po përpiqet t'ju zhbllokoj. Ai po përpiqet të keni një rjedh më të madhe të frymës së tij në jetën tuaj. Është e rëndësishme të mbajmë sy tan tek gëzimi që është përpara nesh. Kjo është ajo që tha Jezusi, i cili për gëzimin e vendosur para ti duroi. Apo jo? Kështu që gëzimi prodhon qëndrueshmëri dhe ju e dini se çfarë tha tjetër Isaia. Me gëzim ne do të nxjerrim nga burimet e shpëtimit. Pse? Pse ka gëzim tek nxjerrja nga puset? Sepse gëzimi i Zotit është forca jon. Tani a mund të jem vërtet i sinqert me ju? Kur isha i krishterë i ri, do të lexoja Nehemian 8:10. Gëzimi i Zotit është fuqia ime. Përse është gëzimi i Perëndis fuqia ime? Nuk e kuptoja. Por pastaj krejt papritur, unë fillova të mendoja. Dhe ky ishte një term i njohur kur unë isha një krishter i ri. A keni dëgjuar ju ndonjëherë për këtë term gëzimi gatimit? Po, okay, deri le dhe unë sigurisht. Pra cili është gëzimi diçka që thua sot? Nuk e di nëse ju djema e përdorni atë lloj gjuhe, por ne po. Përdore shumë në atë kohë dhe unë një ditë mendova, gatimi nuk është gëzim. Oh, ai nuk po flet për gëzimin e Perëndis. Ai po flet për gëzimin tim që unë marr prej marrëdhënies time me Perëndim. Kjo është forca ime. Nuk që ka aq të çuditshme sa unë mendoja. Pse gëzimi i Perëndis është forca ime? Unë nuk e kuptoja, por tani po. Tani ka plotësisht kuptim. Dhe si ndodh ky gëzim kur ne i mbajmë sy tan tek çmimi që është përpara nesh? Dhe ai është Jezusi. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Po, është përmbushja e premtimeve, por është vërtet Jezusi. Tani unë do të ndaj me ju për një kohë tjetër që më ka ndodhur. Nuk e di nëse ti kishe lindur. Ndoshta ke qenë një foshnjë vogël atë kohë. Por ne udhëtonim shpesh. Gjërat nuk po shkonin mirë. Dua të them, unë shkoja në kisha të vogla me 80-90 njerëz, ishte fillimi i viteve 90 dhe vetëm betej. Dua të them se gjithçka është betej. Ne duhet i besojmë Perëndis për gjithçka. Dua të them, në vitin ton të parë kishim 40.000 dollar të ardhurë në shërbesën ton, në të cilat duhet të paguaja rrogën time dhe të menaxhoja shërbesën dhe të kujdesesha për dy fëmijë dhe të gjitha këto gjëra. Pra gjithçka është një betej. Dhe mbaj mend që një ditë isha thjesht i lodhur dhe Liza ishte në dyqanin e ushqimeve dhe ne hanim shumë makarona dhe peshk ton atëherë. Por ajo ishte tek ushqimorja dhe mbaj mend që isha thjesht, unë ndjehesha i rënduar. Dhe ndjehesha sikur fryma e shenjtë thellë në brendësi më tha: "Shko dhe vendos muzikë adhurimi."
Kështu që unë gjitha lartë tek papafingo jonë. Ne kishim një shtëpi të vogël dhe një papafingo në të, dhe kishim një magnetofon atje, kështu që mora kasetën time dhe vendosa atë kaset sepse ne nuk kishim ende CD, dhe ky ishte fillimi i viteve 90 dhe më kujtohet. Ishte një larmi i lavdërimi. Kështu që po këndoja me këtë larmi i lavdërimi dhe po përpiqesha të kërceja dhe po kërceja si me përtes. Ndjesha sikur po më merrte çdo gram force për të lavdëruar Perëndin. Dhe më kujtohet ishte 12-13 një set prej 14 minutash me 5 këngë të ndryshme lavdërimi. Dhe kur mbaroi fryma shenjtë më tha: "Ktheje dhe filloje nga fillimi." Kështu që shkova dhe e shtypa butonin e rifillimit. E ktheva nga fillimi kasetën dhe ajo filloi sërish. Kënga e parë, e dyta herë që po e kaloja. Nuk e di si ta përshkruaj, por mora një grimës të Jezusit në frymën time. U bëra si një marë. Arden, unë fillova të vrapoja në përshtëpi duke u hedhur lart e poshtë dhe kisha kaq shumë energji. Ndërsa më parë, unë ndjesha sikur po kërceja me përtes, ndërsa provova të kërceja. Unë po bërtisja, Jezus ti e madhështor. Unë vrapoja, askush nuk ishte në shtëpi. Isha i gëzuar sepse ishte gjatë ditës dhe fqinjët mund të më dëgjonin. Isha ngritur volumin shumë. Kështu vazhdova për 20-30 minuta. Mbarova dhe ndjeva se gjithçka ishte mirë. Gruaja ime erdhi. Ajo kishte marrë një çantë me ushqime. Dhe ajo thjesht tha: "Çfarë ka ndodhur këtu kur nuk isha unë?" Ajo tha: "Gjithçka është ndryshe." Dhe unë i tregova Lizës se çfarë kishte ndodhur. E shikoni, Bibla thotë se ai na jep mantelin e lavdërimit. Nuk thotë ai na jep mantelin e adhurimit. E dini shumë herë kur shkojnë në një kishë, ata fillojnë me një këngë adhurimi dhe ka shumë rëndes. Dhe unë ndjej që adhurimi nuk do ta thyej këtë rëndes. Lavdërimi po. Sepse lavdërimi na fokuson vërtet tek ai. Dhe tek çfarë ai ka bërë për ne, kuptoni? Është një deklaratë. Dhe kështu, është kaq e rëndësishme që ne të kuptojmë se çfarë gëzimi marrim nga puset e shpëtimit. Në këto minutat e fundit të kësaj mësimi, unë dëshiroj të shkoj tek një periudhë kohe në shkretëtirën e dytë që kalova, kur isha pastor i të rinjve. Më kujtohet që, ju e dini, ju kujtohet ajo dhimbje që ishte e vazhdueshme, unë po e përjetoja sërish atë. Dhe kjo ishte përpara se pastori ynë të na niste të bënte njoftimin: "Ju do të shkoni." Dhe dini, Perëndia më kishte treguar një vit më parë ose 18 muaj më parë që unë do të dërgoj nëpër Amerikë. Dhe më kujtohet që dhe ju kujtohet pjesa e barit të shkurtër dhe baltës dhe barit të lartë. Unë jetoja në dhimbje të vazhdueshme për 18 muaj të ardhshëm. Më kujtohet që lavdëroja dyfish më shumë se më parë. Dhe më kujtohen kohët, sepse shërbesa tona të rinis nuk e di për arsye, por ishin gjithmonë të martën e darkë. Dhe unë shpenzoja diku nga 2 deri në 4 orë duke u lutur për ato shërbesa rinore, dhe dini se çfarë ishte? Ai ishte dëshpërim në përpjekje për të hyrë në prezencën e Perëndisë sepse isha në thatësirë. Shumë herë kam u lëritur. Në atë dhomë dhe kam thënë: "Perëndi, të lutem vërdi këtë tjetër të predikoj sonte. Unë nuk mund të predikoj. Unë nuk kam asgjë për të dhënë këtyre djemve." Ecja drejt asaj shërbese dhe fryma e Perëndis do të binte mbi mua si një batanie. Unë predikoja si marë. Duhet të them se kemi parë magjistar të shpëtohen, kemi parë antar bandash të shpëtoheshin. Shumë prej tyre janë ende në shërbes sot. Dhe unë ndjesha: "Wow, unë nuk mund ta mposht këtë." Pse? Sepse Perëndia nuk do t'i lërë ata të kalojnë në shkretëtirën time. Kështu ai lejoi që ajo vajosje të vinte mbi mua si një mbules. Dhe po ju them se kjo është e vërtetë. Po kthesha në shtëpi pas shërbesës me të rinj të martën në darkë dhe në gjysmën të rrugës së kthimit në shtëpi filloi prapë dhe kalova përmes një tjetër dhëmbje të vazhdueshme për 7 ditë të tjera. Kështu ishim në fund të 18 muajve. Dhe kjo është pika ku me të vërtet bëhet më e vështirë. Më kujtohet që pikërisht para të korave vjen sulmi më i madh kundër të korave të tua. Gjithmonë mbajeni mend këtë. Shkruani diku: "Sulmi më i madh kundër të korave të tua, që është përmbushja e premtimeve të tua, gjithmonë vjen përpara manifestimit të korave." Shikoni Davidin. Kjo ishte kur Sauli ishte në gjumë të thellë dhe Abishai dhe ai shkuan atje dhe Abishai thot: "Më lër ta vras." Dhe Davidi thot: "Mhm." Ai ishte sulmi më i madh kundër Davidit pikërisht atje. Mundësia për të vrarë drejtuesin e tij dhe ai e kaloi këtë. Por më kujtohet që isha shumë i that. Dhe me kaq dhimbje për brenda. Dhe më kujtohet kjo mbremje në veçanti, sepse mbani mend Pali i thot Timoteut: "Profecitë bëra, premtimet që Perëndia të ka folur ty, sipas tyre të luftosh luftën e mirë."
kur ne jemi në shkretë të tirë, më lejoni të them diçka, ju duhet të lexoni dhe të flisni vazhdimisht këto premtime, kuptoni? Kështu veprova në të gjithë këta 18 muaj. Perëndi, zemra ime, jeta ime, koha ime është në dorën tënde. Kjo është një këngë që e dua shumë, sepse thoja, Perëndi, ti e di kohën. Unë isha si, ti e ai që e bëre premtimin. Unë e di që ti do të përmbushësh atë. Unë besoj tek ti, Zot. Ti e di çfarë po kaloj unë, apo jo? Po shkoj kaq keq? Sa që të folurit e premtimeve apo fjalës së Perëndis nuk po më shqente mua. Dhe më kujtohet që atë nat isha ulur në të njëjtin pozicion dhe isha ulur kështu. Isha vendosur duart mbi fytyrën time dhe thash, Perëndi ti je besnik. Perëndi, unë e di që ti je besnik. Perëndi ti je besnik. Perëndi ti je besnik. Dhe ndërsa e thoja, e ndjeja që kjo po më shqente frymën time. Dhe unë mendova, kjo është e vetmja gjë që po më ndihmon tani. Unë do të fokusohem te karakteri i Perëndis. Ti je besnik. Ti do të bësh që kjo të kaloj. Çfarë do të kesh thënë ti do të bësh që kjo të kaloj? Ti je besnik. Dhe dini, ishte brenda një jave ndërsa ishim duke kërkuar që pastori tha, John, ju do të shkoni, ju do të udhëtoni. Ai ma tha këtë, por a mund t'ju them se çfarë gjeta më vonë kur Davidi ishte në pjesën më të keqe të shkretëtirës të ti, unë dua që të vini re atë që thaj. Salmi 37, vargu 3, bano, vendin dhe shto besnikrin. Do të vi një kohë që ndoshta, premtimet e Perëndis nuk po të ushqejnë ty. Por çfarë do të ushqejë ty, është t'i kujtosh vetes karakterin e ati që të krijoj, dhe të ati që u thiri. Ai është besnik, ai do të bëj që kjo të kaloj. Shihemi në mësimin tjetër.